Një tjetër mega operacion është finalizuar nga Prokuroria e Posaçme dhe nga Byroja Kombëtare e Hetimit, operacioni i cili ka prekur drejtues të lartë të institucioneve. SPAK ka lëshuar 8 masa sigurie pas një hetimi të gjatë në lidhje me tendera të dyshuara korruptive të Agjencisë Kombëtare të Shoqërisë së Informacionit. Në operacionin që nisi në orët e para të mëngjesit të kësaj të marte janë ekzekutuar 6 masa, ndërsa 2 biznesmenët Ergjys Agasi dhe Ermal Beqiraj janë në kërkim pasi nuk janë gjetur në banesë. Ndaj Agasit dhe Beqiraj, gjykata ka vendosur masën e arrest me burg. Ndërkohë është ekzekutuar masa e arrestit në shtëpi për drejtuesen e Akshit Mirlinda Karçanaj dhe zëvendës drejtoreshën Hava Delibashi. Mas pezullim nga detyra është vendosur ndërkohë edhe për Erion Ismailin, zëvendës drejtori policisë së Tiranës, ndërsa ndalimi për të dalë jashtë vendit është dhënë për Andis Papa, Gëzim Hoxha dhe Rogers Ryta. Sipas njoftimit të SPAK, Agasi dhe Beqiraj akuzohen për vepra të rënda penale, konkurrencë e palishme nëpërmjet dhunës, heqje e palishme e lirisë, shkelje e barazisë në tendera e kryer në formën e veçantë të bashkëpunimit me atë të grupit të strukturuar, grupi i strukturuar kriminal, kryerje e veprave penale nga organizata kriminale. Ndërsa ndaj numrit 2 të policisë së Tiranës, Erion Ismaili, rëndojnë akuzat konkurrence palishme nëpërmjet dhunës, e kryer në formën e grupit të strukturuar kriminal, grupi i strukturuar kriminal dhe kryerje e veprave penale nga organizata kriminale. Burime bëjnë me dije se personat e akuzuar kanë marrë peng një biznesmen të cilin e kanë kërcënuar që të tërhiqej nga gara për tenderat pranë Akshit. Hetimet për këtë çështje kanë nisur rreth një vit më parë dhe po drejtohen nga Altin Dumani dhe Bledar Maksuti. Gjatë ditëve të fundit, hetuesit kanë marrë në pyetje rreth 25 zyrtar të Akshit, kryesisht antarë të Komisionit të Vlerësimit të Ofertave dhe atë të Komisionit të Shqyrtimit të Ankesave.